Faleminderit i nderuar kryetari i kuvendit, zoti Konjufca, e nderuar anën kryetare e kuvendit, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, të nderuar koleg deputet, të dashur shtetar të Republikës së Kosovës. Për Kosovën, muaj i shkurt është muaj i veçant, muaj i pavarësis dhe muaj i fitores e demokracis. Kosova nesër feston 15 vjetorin e shpalljes shteti pavarur, dit kjo e cila shënon njëtësimin e vullnetit dhe përpjekjes shumë vjeqare të popullit ton për të jetuar në një vend sovran dhe të pavarur. Kosova nesër mbush plot 15 vite që hapi një kapitull të ri të historisë së saj, e cila u arrit me shumë mund, sakrificë, rezistencë, sfida për të arritur lirin, paqen dhe barazin. Rruga deri tek shteti i pavarur dhe sovran u përcol me përpjekje, sakrifica e mbi të gjitha që ndryshmëri dhe konsistencë të popullit që e kishte në ADN-n e vetë, se asgjë më pak apo më shumë se liria plot nuk ishte synimi vetë. Demokracia e gravuar në vetë ekzistencën e popullit ton u transmetua një kohë si levizje ndaj një shteti që nuk ishte yni, pastaj si organizim për edukim dhe ngritje intelektuale, si rezistencë paqësore dhe rezistencë e armatosur. Ky transformim organik ndër etapat të lindjes së shtetit ton nuk ishte imponuar dhe as artificial, ishte burimor dhe gjithë përfshirës. Ndryshimet në Kosovë nuk ndodhen asnjëherë në dëm të një popullit apo shteti tjetër. Ato ishin gjithmonë në përputhje me vullnetin e mbështetjen mbarë popullore dhe mbi të gjitha me vlerat universale të demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Vlera këto të cilat, pa modesti e them, e bëjnë Kosovën shembull në rajon për pjekurin demokratike të qytetarëve të saj. I njëjti proces ishte edhe ndryshimi i 14 shkurtit 2021. Me 14 shkurt 2021, qytetarët e Republikës te i kaluan pritjet dhe parashikimet e gjithë tjerëve, duke përcaktuar qartë dhe sakt vullnetin e tyre për të ndryshuar kurs të qeverisjes së vendit. Fitoria e 14 shkurtit nuk ishte as e implantuar dhe as e imponuar. Ajo fitore ishte komunikim i qartë i vullnetit dhe vizionit të qytetarëve të Republikës. Ata treguan se duan qeverisje sovrane, vendimarrje meritore dhe të drejtë, e duan shtetin me integritet, pa u nëpërkëmbur nga askush, nga brenda apo nga jashtë. Ndryshimi që votuan qytetarët dy vite më parë është përgjegjësi jona e përditshme. Është misioni dhe obligimi ynë që duhet ta finalizoj me dinjitet dhe integritet, ashtu si ata e kërkuan dhe ashtu si na e takon neve të ju ofrojmë. Në përsiatje tona për liri, demokraci dhe shtet të pavarur, e kemi kuptuar se ndryshimet e mëdha nuk vinë shpejt dhe nuk janë të leta. Ato kërkojnë durim, qëndrueshmëri dhe konsistencë në punë. Vështirësitë dhe gabimet janë pjesë e asaj pune, por suksesi dhe shteti përparuar është finalja që ja kemi synuar. Gjatë këtyre dy viteve, kemi sukseset, ndryshimet, vështirësit dhe angazhimin e pamohueshëm të gjithë neve që e morëm mandatin dhe përgjithsin për të ndryshuar në drejtimin që e deshtën qytetarët. Sot, dy vite pas, në gjysë mandati, e kuptojmë se kemi ende shumë punë, por se nuk kemi levizur nga drejtimi i mbarë që na e besuan qytetarët. Dy vite qeverisje dëshmua një qeveri që lufton krimin dhe korrupsionin, një qeveri që ndihmon qytetarët dhe kthen besimin në shtet dhe në institucione, një qeveri që punon për zhvillim dhe sjell prosperitet për drejtësi dhe për qytetarët. Gjatë tyre dy viteve të qeverisjes kemi një ekonomi që është në rritje të vazhdueshme. Kemi një shtet që kryeson në rajon dhe më gjerë për sundimin e ligjit dhe luftimin e korrupsionit. Një shtet që kryeson për lirinë e mediave dhe një shtet që nuk nënshtrohet dhe lufton për sovranitetin e vet. Sot kemi një qeveri që aplikon reforma të suksesshme për ta vënë vendin në binarët e dur të zhvillimit dhe prosperitetin të cilin e kemi synuar të gjithë. Një shtet që i shpërndan rezultatet e rritjes ekonomike të qytetarët përmes pakos së rimëkëmbjes ekonomike, subvencioneve dhe mbështetjes së punësimit të të rinjëve dhe grave. Në moshën e një njeriu, Kosova 15 vjeçare ka sfidat dhe ëndrat përpara. Është më e pjekur se mosha e vet dhe më e rrahur nga jeta nga e cila është forcuar. Por në këto 15 vite Kosova nuk eci vetëm. Kishte kujdesin dhe mbështetjen e tjerëve dhe me atë sa mundi dhe dinte i përvetsoj atributet e shtetit që kujdeset dhe ofron siguri dhe garanci për të gjithë. Për të forcuar atributet e shtetit në 15 vjetorin e saj, Kosova tashmë aplikoi për të qenë pjesë e familjes evropiane,
aty ku e kemi vendin dhe aty ku kemi synuar gjithmonë. Aplikimi ja shtoni një pjesë të kohës të fjalës zonjës Kusari Lila. Aplikimi ynë për Këshillin e Evropës dhe Bashkimin Evropian janë pjesë e pandar e gjithë rrugëtimit ton shekullor. E gjithë përpjekje son për të treguar se jemi Evropian jo vetëm në orientim, por edhe në esencë. Ajo rrugë dhe ajo synim është i pa kompromis dhe i pandar nga çdo angazhim ynë në kuvend, qeveri dhe çdo institucion që është në shërbim të qytetarve. Qofshin të mbarë për vjetorët e shtetit dhe demokracisë, dhe na prifte mbara në aspirata tona për shtetin ashtu si kur e ndruan ata që u sakrifikuan dhe ata që ndërtuan themelet e kësaj shtëpie. Ju faleminderit.